për të thënë, ose një qëndrim për të mbajtur. Në fund të fundit, kishte shqiptarë, që janë shqiptarët tanë, po janë dhe shqiptarët edhe po si Desh Rama janë edhe të Ramës, sigurisht janë edhe të Bashës, pra ata duhen parë si nënshtetas të këtij vendi, që kanë diçka për të komunikuar, në këtë rast një parahati, ose një pakënaqësi me mënyrën se si qeveriset Shqipëria. Si të duke elementi i përsëritur, ose ishte një déjà vu sakt, ajo e marrje si një individi që thuhet ka qenë aktivist i Partisë Socialiste, tashmë është kundër kësaj partie, kemi parë shpesh ta bënte Rama, madje filloi Rama, mund të thuhet vite më parë, kur merrte njerëz që deklaronin se kishin 20 vjet me Partinë Demokratike dhe shkelnin teserën. Një lloj déjà vu që nuk e di për çfarë mase mund të funksionojë. Rama i merrte pothuajse peng, se i kapte peng në thonjza, se i kapte në një nga këto takimet ku shpërndante benefitet e pushtetit, tapite e gjërat, kështu që duhet kemi parasysh dhe impostimin që ka një njeri thjesht ndaj një, po themi ndaj një lideri. Sigurisht ja bën qefin edhe duke u futur në rolin të cilin lideri do të futet për atë minutë. Ka një dallim këtu, sepse ka një dallim të paktën në përmbajtje, forma është e njëjta. Përmbajtja është tek kjo që zotëria ka ardhur ata kilometrat që i ka bërë me vullnetin e vetë dhe është ngjitur në skenë. Por mesazhi ajo që ai e kishte emrin listë, kështu që kaq kështu në mënyrë spontane erdhi gjithë në skenë, nuk ishte apo jo vullneti, jo spontaniteti, vullneti. Edhe s'mund ta japim me garanci. Jo, vullnetin sigurisht unë ti mendon që dikush e ka marrë peng atë? Jo, dikush mund ta ketë paguar, pse? Sepse këtë thoshte opozita aktuale, kur Rama nxirrte personazhe të tillë. Mund ta gjejmë nga kahu tjetër këtë tani. Bilet që nesër ai zotëria do të bëhet personazh, sepse do fillojnë të nxjerrin ka qenë, s'ka qenë. Këto pagesat. E ke parasysh që këto gjërat e vogla fillojnë mbizotrojnë në opinionin ose në gjykimin e ditës? Jo, e di pse mbizotrojnë këtë, sepse unë dhe ti po i trajtojmë Juli. Do t'i trajtojmë të tjerët, paralelisht me ne besoj se po. Mos të shqyrtojmë ata të tjerët kur e bëjmë vetë. Të jemi luajal me këtë gjë. Unë nuk besoj shumë te këto pagesat që gjithkush paguan gjithkënd. Mua më intereson mesazhi i asaj që ai zotëri tha. A ka socialist të pakënaqur me qeverisjen socialiste? Po sigurisht që ka. Kjo është, unë mendoj që organizatorët këtë kanë patur në mend, ndoshta janë 10, 20, 100, 1000, nuk e di, nuk e kam këtë masë matje, dhe as të drejtën për t'ja futur kod dhe për t'a thënë këtë, por unë mendoj se, dhe mund t'jemi gabuar, që ka dhe socialist pakënaqur ka shqiptar edhe ndër socialistët që janë të pakënaqur me qeverisjen socialiste. Kurse Lulzim Basha u bë kryetari i Partisë Demokratike dhe filloi të organizonte protesta, ish kryeministri dhe lideri historik Sali Berisha ka preferuar të jetë prezent, por me një prezencë të heshtur. Si është këtë pozicionim të doktorit? Zoti Berisha ju është përmbajtur fjalëve të veta, ju është përmbajtur skriptit që ka shkruar vetë. Ka thënë që jam dorëhequr, jam tërhequr nga roli i kryetarit të Partisë Demokratike që në 2013 dhe ka mbajtur atë pozicion me besnikëri, pa u futur në një territor për cilin ai vetë ka thënë që nuk është më i imi. Kështu që e shoh si asgjë tjetër veç se një normalitet. Një pakt që Berisha ka bërë me Berishën, Berisha ka bërë me opinionin publik, Berisha ka bërë me fjalën e vetë. Një gjë krejt normale, nuk shoh ndonjë gjë për t'u habitur ose për të vënë re në këtë. Berisha ka qenë luajal Berisha i aksionit ka qenë luajal me Berishën e deklaratave, me Berishën e po themi amanetit ose premtimit të vetë në thonjza. E pret një deklarat nga Ambasada e Shteteve të Bashkuara ditën e sotme, një përshëndetje për protestën qytetare, të paqë. Ndoshta për të thënë që në shtetasit e vetë nuk pas kanë patur nevojë të mbajnë një profil të ullët, sepse i ullët ishte edhe profili i protestës, në kuptimin që
nuk u thye asnjë poç në qytet. Sa plasje, shashkash apo fishek zjarre zjarësh? ishin, nuk më duken granata. Jo, granata nuk ishin sigurisht. Siç u thanë për një manifestim në parlament, granata tymuese. Pra nuk, unë mendoj që shqetësimi i lexuar lehtazi, unë nuk e dramatizoj, nuk mendoj që deklarata e ambasadës amerikane dje ishte alarmante. Ishte një procedurë, ata e bëjnë këtë dhe unë e di, e bëjnë këtë vazhdimisht kur ka çdo lloj gjëje, çdo lloj proteste, qoftë jo nga partitë politike, por kur është dhe shoqëria civile, kur ekziston mundësia e një konflikti ose e një paqetësie, i lajmërojnë në shtetasit e vet që të kenë kujdes, nuk ka më shumë se kaq. E bëjnë çdo herë. Pastaj varet se si e komentojmë ne dhe se si fillojmë i përcjellim ne. Ne komentojmë sipas këndeve nga të cilat i shohim edhe ambasadën në raport me sentimentet tona, por edhe me animet tona politike. Sigurisht ne e fusim me zor, nganjëherë ne kështu e marrim peng Amerikën, ambasadën amerikane në thojza dhe e fusim te kjo, po themi, turlia jonë ballkanike, shqiptare, politike. Po si e thoshte te Kazani, po. Jo, Kazani është trademark, është term i regjistruar nga kryeministri i vendit. Më kanë thënë. Tek pjesa e turlisë. Restricted. Lila, jo, e di çfarë bëm përshtypje? Bëm përshtypje fakti që u bë një protest në zgjedhjen e kryeprokurores përkohshme në parlament në dhjetor dhe pati shumë tepër muj se sa një protest me një numër të konsiderueshëm pjesëmarrësish si kjo e sotmja. Është element që tregon se rrëmujnë më shumë e bën politika tek ne sa qytetarët në vetvete? Më pëlqen ta theksoj këtë. Jo, aty, shiko, protesta e dhjetorit kishte një, e para ishte në të nxehtë, si me thënë, ishte një zemrim i aty për atyshëm që dhe u shkreh aty për aty, një element, e dyta pati disa incidente që e shtyn protestën, ta zëm deputeti ere pati një farë dhune ose një farë trysnie më të madhe se zakonisht. Një deputete ere e Lëvizjes Socialiste për Integrim u gjakos, kjo në rriti temperaturën në sallën e parlamentit dhe pati, u bashkua rruga me institucionin dhe aty pati një fërkim më të fortë se zakonisht dhe ato shkëndijat që dolën pastaj, por unë nuk pash edhe një herë, edhe tek dhjetori, si tek janari, unë nuk pash në gjë. Ne kemi parë parlament, ne kemi parë fundit edhe shoqërinë civile në vende shumë më të zhvilluara demokratike si tona, sa herë bëhen takimet e G9-s apo G20-s klasike në Seattle apo New York apo Washington, ka patur dhunë, ka patur gjak, ka patur të plagosur. Protestat e kanë edhe sikur ta kenë nga pak këtë rebelimin dhe gërvishtjen dhe gjakosjen, i kemi parë të ndodhin me polici më moderne dhe me njerëz, me falanga njerëz, masa turma më moderne, më të mësuara me Mjafton të shohësh që ndodh jo vetëm në këto samitet e rëndësishme, po edhe në Greqinë tonë fshinje, që kemi patur raste të freskëta për gjatë shumë viteve se çfarë është bërë deri në shkatrim të pronave private. Më tepër. Një parashikim, Lela, çfarë ndodh pas kësaj, e ke? Ose më mirë themi një kalkulim, e ke bërë një kalkulim të tëndin? Po, kalkulimi edhe njëherë unë dua t'i kthehem asaj që unë dallova tek fjalimet. Ajo që unë dallova tek fjalimet është që opozita do t'i mbahet kësaj parimit të rezistencës, të qëndresës. Ky është thelbi, ajo që vetë zoti Basha dhe unë mendoj që ai lajmëroi sot duke thënë që 25 qershori ka vdekur, tha që ka vdekur edhe 18 maj, dhe largoj çdo hije dyshimi të përsëritur në aulat e komunikimit politik dhe mediatik vazhdimisht, një dyshim që ka të bëjë me një pakt, me një marrëveshje të nëndeshme në prapasken të tij me zotin Rama, u duk qartë se edhe në e ka, unë nuk e besoj që e ka, po edhe në qoftë ajo është, po themi, për të përdorur termin e Bashës, zhvrar,
ka vdekur, dhe kjo është baza e opozitarizmit. Por baza më e madhe, unë i mëshoj shumë asaj, është njerëzit që ishin të pranishëm. Kishte aty lëndë të mjaftueshme për të gatuar opozitarizëm të së nesërmes. Për mua kjo është lajmi ose fakti thelbësor që palët duhet të nxjerrin nga ajo që u pasot. Kur them palët, them edhe ata në pushtet, edhe ata në opozit. Leila, të falenderoj. Falenderoj që ishëm në këtë transmetim të drejtë për drejtë dhe që ndoqëm së bashku gjithë opozitën e ditës dhe për komentat. Falenderoj. Me ishte Alfred Leila, drejtori politiko-pikal, analisti i njohur. Ne do ndalemi tani në një hapësirë publicitare, do të rikthehemi sërish së bashku.